Ministri i jashtëm serb Ivica Dačić i ka dhënë fund hamendësive duke deklaruar se ministri i jashtëm kosovar Hashim Thaçi nuk do të mund të vijë në Beograd pa uftuar. Në këtë mënyrë, ai ka lënë të nënkuptohet edhe se për Thaçin nuk do të ketë ftesë. Më 24 prill në Beograd zhvillohet një takim rajonal i ministrave të jashtëm për integrimin e Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian. Gjatë ditëve të fundit ka qenë vetë ministri i jashtëm kosovar që ka marrë iniciativën, duke thënë se është i gatshëm të shkojë në Beograd. Por pas disa ditë paqartësie, kryediplomati serb ka dhënë fund hamendjeve. Sipas tij, një antar i qeverisë së Kosovës nuk mund të shkelë në Serbi pa miratimin e autoriteteve të Beogradit. Dačić, teksa ka shprehur qëndrimin e qeverisë serbe në këtë drejtim, hoqi edhe një paralele me vizitën e pasuksesshme të një antari tjetër të kabinetit serb në Kosovë. Prishtina në dy raste nuk ka pranuar që ministri Aleksandar Vulin të vizitonte Kosovën, dhe ai nuk e ka vizituar atë. Por për Hashim Thaçin në Serbi ka edhe një urdhër arresti, pasi ndaj tij janë ngritur akuzat për krime lufte. Pavarësisht se diplomati serb nuk e preku këtë pikë në deklaratat e tij, prokurori serb, i cili ndjek çështjen e akuzave për krime lufte, menjëherë ka deklaruar se në rast se hyn në Serbi, Hashim Thaçi do të arrestohet.